Dhe si do ta përfshi? Në radhë par, mendimet tona janë duke i kooperuar, në mënyrë që këta të kenë mundësinë të bëjnë shoqërinë e tyre, shoqërinë e bashkëpunimit të tyre, dhe t'i shërbejnë asaj shoqërie në mënyrë të tillë që ajo të përfitojë të gjitha, ato përfitime që përfitojnë këta të tjerët, që i kanë këto mundësi që janë vincencuar, që kanë, që plotësojnë gjitha kriteret. Unë mendoj që jo të gjithë, ashtu siç ju thatë, i plotësojnë kriteret për të bërë një agroturizëm. Menaxhues një biznesi të kësaj natyre, është specifike. Por një bashkim i tyre, po, një shoqëri e bashkëpunimit të tyre, duke i dhënë prioritet, duke e mbështetur, mund ta realizojë këtë. Nuk ka asgjë sa, nuk e heq të drejtë. Pikërisht, dhe nëse ne mundsojmë këto shoqëri e bashkëpunimit në dhe individët, natyrisht nuk i ndalon kush që ta bëjnë zhvillimin, atëherë ne do të kemi zhvillim proporcional të zonave rurale dhe do të kemi një mundësi bashkëpunimi midis këtyre individëve, midis këtyre subjekteve private dhe këtij grupimi. Kjo strategji këtë duhet ta ketë në qendër të vëmendjes, për arsye sepse është e lidhur ngushtë me financimin.